5.5 milion franga zvicrane do të shkojnë për spitalin e Pejës dhe atë të Gjakovës. Në të dy këto institucione sekondare shëndetësore do të implementohet projekti Shërbimet Shëndetësore të Integruara, që fokus ka pacientët e grupeve të marginalizuara dhe smundjet jo ngjitse. Atyre që ndjehen të cenuar dhe atyre që duke qenë se smundjet e tyre nuk përbëjnë rrezik për rrethin, shpeshherë nuk zgjojnë vëmendjen e duhur në institucionet tona. Kjo marrëveshje u firmos mes Kosovës dhe Zvicrës, ku ambasadori i kësaj të fundit tha se një sistem i mirë shëndetësor është krucial për funksionimin e një vendi. As we know, a good health... Një sistem i mirë shëndetësor publik është krucial për mirë funksionimin e qeverisë, shtetit dhe një vendi. Përmes përpjekjeve tua që i keni bërë gjatë viteve të fundit, Kosova është në rrugë të mirë dhe ne si Zvicër jemi të lumtur të ju shoqërojmë në këtë rrugë pozitive. Ndërkohë nga bordi shërbimit spitalor thanë se ky projekt do të ndikojë në uljen e ngarkesës spitalore. Si vënja në funksionim i sistemit të referimit nga kujtesi parsor në dytësor, si dhe vënja në përdorim i të programit për vetmenaxhim të disa smundjeve jo ngjitse. Një në 7 persona të moshës mbi 45 vjeçare prekon së paku nga diabeti, hipertensioni, smundjet kronike të mushkërive e smundjet tjera jo ngjitse. Përafërsisht që në shërbimin spitalor klinik